Ato janë të gjitha mendjet e lira dhe të bukura që studiuan në Perëndim, por që fati detyroi të ktheheshin për të jetuar në diktaturë. Personalitete si Kasimati, Buda apo Çabej, por edhe të tjerë, sigurisht që mund të studiohen në historitë më të hollësishme të jetës së tyre. Pasi në mënyrë të dukshme apo jo, të gjithë ata ranë prej sigurimit të asaj kohe. Autoriteti për informimin mbi dokumentet e sigurimit të shtetit dhe projekti Perform përgjatë një viti bashkëpunuan për ndërtimin e narrativës mbi rolin e shkencës, elitave intelektuale dhe kërkimit shkencor në vendosjen e regjimit komunist në Shqipëri. Projekti u fokusua në figurat e Gjergj Kokoshit, Eqerem Çabejt, Sabiha Kasimatit, Arshi Pipës, Aleks Budës, Petraq Pepos, Gjovalin Gjadrit, Kol Kamsit dhe Petraq Qafokut. Shumë studius kur pajnë listën më thanë, pse keni përfshirë dhe Çabejn dhe Budën, ta kanë qenë shumë të vlerësuar në atë kohë. Në fakt ajo që del është pikërisht më që ata u tkurën dhe nuk u lënë asnjëherë të lirë. Pra ishte një liri në thonjza, ishte prapë një sistem politik shumë shtypës që edhe mendjet më të ndritura dhe ato që në dukje i besonte, përsëri nuk i besonte drejt për drejt. Është e gabuar të flitet për të shkuarën nëse nuk veproni në të ardhmen, ka vënë në dukje Elie Wiesel, fituesi çmimit Nobel për paqen. Mbi këtë parim, shumë aktorë ndërvepruan në ndërtimin e historive të jetës së këtyre intelektualëve, duke nxitur edhe një debat publik. Ekziston një koncept i trisht, por i vërtet që quhet arti i të mbijetuarit në diktaturën komuniste, madje edhe në një mënyrë dinjitoze, i cili përfshin kombinimin e nënshtrimit të kalkuluar, kritikën e vetë kontrolluar, mbajtjen taktike të një profili të ulët dhe përdorimin me inteligjencë të mundësive. Qasja këtë herë është një implikim multidisiplinor i studiuesve. Intelektualët akademik të 10-vjeçarit të parë të komunizmit do të pasohen nga profilet e intelektualëve të 10-vjeçarëve pasues dhe tematikat të tjera.